Atëre përsh lavdi dëshmorëve të atdheut, pavarësisht se në orën 10 do të vazhdojmë atë ceremoninë sipas protokollit të shtetit. Selimi. Përsëri ka një në grupin e tretë Ina Çani dhe Mikel Lelaj. Po. Përsëri është një punonjës i policisë. Pra, e kanë një njeci në një raket e njën tina. Dhe këmë në rafë, tina të i kemi në tani të dorë. Pra, do të vitë, pasë, ora 8, lirëni, vëmi, ora, edhe, jetën të kanë një punë. U posi dhe të tjetë. Pra, detyra jo e është të shkoni, të vertikoni, të fotografoni, të personi ato të rukoni dhe të anlisti në institucionin për kapë. Dhe shmi, e asë. Qartë? Po, të të në njerë. Duhet jemi të organizuar opcionin, shumë buhre ka inspektorat i shëndësis, të gjithë do të kemi të ditë. Pra, aty të sakton, edhe pejgjën që kemi parë, që doshë, ja, kjo. Kjo është roni një parë institucionin. Të të cilat të një kemi të saktuar në protokollet të uaj, që unë s'kam dhe mund të kemi të bëjë. Dhe rëndësishme tjetër është në do ditë, ora për i të posetë problematika që keni tjetër, dhe ne kemi rrugën tonë të zakonit. Punës se cili nga juve do të vendosi orën, vendin e takimit se ku do të takohet me grupi i parë e policisë Kilambra. Nisë janë si thuash në rolin e mbikëqyrjes. Ata vinë, komunikojnë me prefektin dhe nga unë do marr detyra. Sot do të them do vesh verifikosh 1 2 3 institucion. Prandaj ata i keni në ambrata. Mbas atyre prapë keni institucione të tjera. Prandaj do t'u lutesha. Atëre, siç që jeni dieni, sot ndodha dy task force-at. Qoftë ajo për task force-un për grupin e madh, ku do të verifikohen të gjithë subjektet me risk të madh, që janë kryesisht fabrikat e prodhimit apo dhe të fasonet, call centrat, një call center që kemi këtu, gjithë cilat përbëhet nga përfaqësues nga të gjitha institucionet, qoftë nga institucioni, nga inspektorati shëndetësor, inspektorati i punës, nga drejtoria rajonale e tatimeve, bëhet fjalë që këtu në këtë grup është policia dhe AKU-ja. Pra këta shkojnë dhe verifikojnë masat që janë marrë në kuadër të ruajtjes dhe të garantimit të masave për COVID-19. Njëkohësisht përveç këtyre subjekte që janë me risk të madh, kemi dhe subjekte me risk të vogël, që futen të gjitha subjektet e tjera që nga dita në ditë ato do të shtohen dhe do të hapen deri në javë në vazhdim. Dhe konkretisht janë furat e bukës, janë dyqanet me pakicë të tregtisë, këto dyqanet e shërbimeve. Prandaj detyra sot ishte që ne bëmë një komunikim me të gjitha këto grupet, u kërkuam që këto grupet të respektojnë këto masa dhe këto nëpërmjet një platforme Google Form do të raportojnë tek task force-a qendrore. Pra, deri më nëse ero pak si do funksionojë, që thënë nuk do vendosin gjoba, por do. Po. Pra, edhe një herë, këto dy task force-a, i tham, ajo që është për riskun e madh, që bëhet fjalë tek këto nivelet e mëdha të këtyre fabrikave, këto do të shkojnë aty, do verifikojnë masat që janë marrë për të parandaluar, si thuash, rapin e COVID-19. Dhe nëse aty do shkojnë shkelje, nëse do shkojnë shkelje nëpërmjet Google Form, pra një platforme, këta raportojnë tek task force-a qendrore. Dhe task force-a qendrore është ajo që merr vendime sipas problematikat që raporton kjo task force vendore. E njëjta gjë është edhe për task force-un për merrisme të ulët. Të njëjtën gjë dhe ata verifikojnë si janë marrë masat, si zbatojnë ato distanca si në komunitet dhe raportojnë tek task force-a qendrore. Pra, asnjë nga këto nuk merr masa të vendosë gjobën direkt në subjekt, por këta vetëm plotësojnë dokumentacionin. Kjo është e reja ndryshimi. Pra kjo është një task force. Pra deri kjo do të zgjas derisa do të përfundojë kjo periudha e epidemisë. Mbas kësaj të gjitha institucionet kthehen në formën e tyre të përmbashme. Pra kthehen në detyrën e tyre që do të raportojnë si institucion më vete. Ky është ndryshimi midis task force-s dhe vetë institucioneve. Prandaj këtu është shumë e domosdoshme që
çdo ditë, siç bëm sot, do të filloj mbledhja, këshillimi nga drejtuesit për detyrat që kanë dhe planin e punës. Pra çdo ditë këtu, siç e përmenda, çdo ditë do të shkojnë në institucione të përcaktuara. Dhe mbi këta është dhe një task force e cila është e caktuar nga drejtoria rajonale e tatimeve të Fierit, që është rajonale, dhe ju dini që në Shqipëri janë tre rajone, rajoni Veriut, Jugut dhe Shqipërisë Mesme, ku këto janë mbi dhe këto janë në dorën e prefektit. Dhe sipas planit unë i dërgoj për të verifikuar nëse këta grupet që unë kam quar në teren, po e kryejnë mirë detyrën apo jo. Kjo është.